Norma dhe mirë se erët në emisionin Oda me Mr. Ganin për herë të parë, pra do të filloj një cikl i ri i një atmosfere folklorike me shahira të lapet njëherë, pas taj si bërë zhvin edhe tjetë në rrënë. Respekt shumë për juve që për cilin këtë emision, sonë të kom knasin që jem në një odë në fshatit Dobratin në odën e Yllraçit, e musafir special e kemi Femi Kastratin me grup që është afër me e këtu e fëndaj nga zemë shumë që ka ardhë. E ti qyru me dhe kushion edhe këta tirë shok që i kemë fe këtu, është Besart Kastrati, djali i Femi ju të afër. Bastret Kastrati, po bashkin brajshorin e njeni edhe sigurisht edhe bashkimin me violin i shala pështoj pa më qërrua sonte. Me të segashe harmonik, falëndirit shumë me të, respekt shumë. Edhe Naser Osmonin, vlau i Fadil Osmonit pej Besie, falëndirit shumë se ka ardhë. Edhe musafiri kemi Agi Malushin që ka ardhë prej diaspore sonë të musafer. Mirë se e dhe shumë për jo. Mirë se ke orë, agim falinderit, Rahim Fejzullohun. E respekt shumë. Sigurisht edhe, si se thash, Yllraçi pra në Dobratim në odën e tina. Zotë arë për e që të jelë, falinderit. Zotë i të rritë nërën, falinderit. Ky emision pra sonë të fillon oda me Mr. Ganin, si zakonisht për pora kemi pas edhe tjera emisione, por sonë të startojmë, ishala për hajrë. Inshallah, që kam puna marë, e respekt për të shumë. Respekt shumë që këni orë. Faleminderit për ftesën edhe juaj. Na, shkurtimisht, pak do të bisedojmë me Fehmin. Fehmi Kastrati është shahir, është rapsod, ka herë, një joves lapi, por të gjithë ata që dojnë folklorin e njohin, barë Kosovën, sigurisht edhe në diaspore. Falenderoj Zotin, faleminderit. Diaspore, jashtë ata që kanë dëgjue, kongë folklorike që kanë po sef, që kanë qëfë edhe që do të adëgjojnë, pra feja është tu e këshën pjëtë fejën, edhe aprap një falenderim, veçanë që ke pranu e sonë të kërë, po fejën e këshën lutë nga të regoj për që është kjo jetë a folklorit është shumë e qudishme, a pe fëminie ke filluë, apo ka pos dikush familje që ka kënuë pe juve, apo vetë ke startuë. Gane folklorit gjithmonë është ofër zemrës. Edhe na si e thmi kemi filluë të ingua këngëtarë tjerë. Qashtë. Në për darës, ma në për ahenqet ndryshme. Edhe e kemi marë afer zemrës këtë punë edhe kom filluë si i rinë moshën rinore, dikur në 5-16 vjetë, s'kom pas ma shumë. Pak e ndërprejva se shërbimi u shtalaka të rëmurë. Po qashtë, po e ka nërë pak. Kom boni pa uut pak të shkurë, po pejtë dhe të dytës kom filluë të një, kom startuë gjithmonë. Jem kanë aktiv gjithmonë kësaj pune, e duhe me zemër, falim njerës të kom energji, kjo zoni është falendrejme dhe e dhunë ti e zotit. Pe zotit, qashtu. Që mu më ka shterë. Po, më pritin a dhuruës mirë, kom kënua me shumë shtresat, nërëshmet këngëtarve, loj, loj, po në fond jam me qëtë grupë që është përmëshe, me djali jam shumë i knaqën, jam te për i relaxuëm, me ta se po më dimon mirë, e kom dhe vetën mirë, dhe me këta kolegë, edhe me njipin bashkin të ashtu. Po që të bashkë me juve gjithë mund ta. Po nga priti njerëzit mirë, po më përnë në zoni, ala që i kom bu dhe vjetë këgja shumë, e falendrej Zotin. Për shëndet. Shumë mirë, ty be kam energji, kam mirë, po më priti nga dhurus të mi. Po, kini, si vjetë, a kini posë dosë, nga shumë plasë për vite tjera gjithë. Këna posë edhe si vjetë, tjera vite, kemi posë punë, ja, bukur mirë. Ty be treva tjera nga kanë marë ma shumë, gati se lopi. Si Ferizoje, Gjakove, Mitrovice, Vushtreje, Kreti Mikon, të dadhërës tënë që nga kam prit me zemrë mirë. Shumë, shumë mirë. Edhe ty të falenderoj që pe bënë këtë emision. Po janë nisu ma petë. Se në lapo pak shtirë me dhe për tu e dipësha jo. Shumë bukur e qele që temë. Në lapo është problem pak me... është një konkurent që ashtu vetë vetë ju jemi, që ashtu zdi që shi jemi, pse jemi, po... Që ashtu është dalë me të përtu pe lapi me dalë, po e falendrej Zotin me këtë zotë që ma kalon. Që kemi që shukë edhe jashtë e pjojnë e për atatë. Po, shka edhe në diaspor i më konë, ku pëse vjetë, bele me gimin, kemi prezentu e diku një qytetë të Shtutgardi, atë në Elbran, jemi knaqë, në kanë pritë mirë, valoj edhe në kanë qitë bakshesh mirë, knaqë jena. Shumë bukë, shumë bukë. Mirëfe, në familje, a kje tjetër konë dikon që më mërë pej djemë dhe një patë? Djoni është masë meje, për para ka kënua dhe baba këtë në herë, pa e shumë i vjetër, 1950 në lindur, shumë atëherë, atëherë malësorë që ma shumë
kan knuar në përdarsma, kan knuar të një dhe dajt e babës, në beqer ka qanë ulli me zokshtë e përmeni njerëzit. Dhe me thonë, ka kanë një vijet që jetë një spetit. Edhe dajt e mi kan knuar, dhe me thonë, e kam pak si me të vijet me këtë punë. Pak e sorë dhe pa thëmë, trashikim po, trashikim pej parve, familjarve, rrëtë. Po, kjo është dhënë ti e Zotit, mu ma ka onë këtë zonë, jem energi, kam qefë. Fermin, as për Zotëm shumë, peknujmë një kongë, cilën e kënë reportarë një apo dy, pastaj bisedojmë dërkohë. Na e mjërë pa pritesë për pjesën e ju, e më ka tjerë shumë televizion e besoj që si këmë përgjithë për shkocet mija. Shumë farëndirës. Po ty të kemë ofërë se rrimë bashkë, ki edhe profesion këtë punë, që të gjallë në anë, pëllën në rakrejt ashtu. Edhe ti je i pari, është dhe më thonë në grupi jëtë, ti, me djallën me këta. E përshëndesë edhe në Bibalin edhe është një aktivist shumë mirë që pe përgjithit folklorit. Qa ashtu? Shumë për animon folklorit, për animon edhe neve, edhe veti e zhjithë për gurë. Edhe ka vodën edhe ajo. Edhe ka vodën e lapit është me zau, po vinë shtresat ndryshme. Qa ashtu? Shumë bukur, ni kam qef. Shumë bukur. Edhe profesori Avdolaje përshëndes ku është edhe nga ka një mua shumë rrëth teksteve, rrëth kongve, rrëth. Qashtu jemi knasën dhe rikëtu. Avdolaje në përshëndesëm edhe në bijën edhe po, nga gazemë, po jurojnë të në dëborë, po. Se i kemë shumë të mirë edhe jenë të palëshëm edhe të papritushëm, bisi dhe mësë për neve, për grupin temë edhe për murve që anë ti, kom po hajrë shumë për profesori, ka ndimu shumë. Tekste që mi ka bëtë kongëve të Zahirit, të disa vëllë, të shumë tjera. Do të me harrua, bravo. Me leditja, ku më thonë vetë, zonin vetë, a tekstin mi ka bëtë profesor, e falenderoj. Falenderi shumë. Na pra, po e dëgjojmë një kongë apo dy, e pastaj bisedojmë me Shahirin, pra, Lapion, Fehmi Kastratin. Respekt për juve dhe për ta. Thank you.
si voj, ti Kosove zoj na jet, simbol kumbi to na kimit. Ti Kosove zoj na jet, simbol kumbi to na kimit.
Falëndirit e shumë. Respekt për ty, Gani. Edhe për juve, na pianishum për i kalzojmë pak do Coppola. Ani, se oda, qka i kohë. Po, qa ashtu, qa kohë oda. Se Zotë i dhoshtë, thët njën e shëndet në punë vullnet, në vepra qëtësi, një de, që kemi de, drejtësi, në familje, harmoni, edhe në tardhmen, shumë e shumë lëmë të ri, arabe. Isha Allah, tonëve, falemderit. Tonëve, krejtë. Sidomos na që jem këtu, edhe ata që jem gëtë. E vetën plakun, qka është kjo, men ka e men shetë, plakun. U kujtu e tha plakun, kujtu e tha qiti këtu gishtit, tha përgjë zëtë për të ka zemre mizë. Tha këta janë ta banalista që po flasin televizor, tha na kanë shurthue. Tha pse të shurthun banalista, tha pej që kalon Mr. Goni programin, tha s'po kem qa me po qa ta po duhet mi këshyr, e na bo të zerë. Qajmë ka shtimi janë njës programeve. Po, ka here, po e humbëm durimin edhe i mydin, në ketë mjegull që është sëtë. Po puna jo në është i kur puna thonave, se gash, thona pjeset me emroma, e ku që është, me pi, me ongër, na jetën fëtë, me emroma dhe na mdo këtë ka funi. Ty be, gani nështa për nështet më abete, se o edhe i ka këtë, nuk është i natyres nështa që po flasë. Po, jo veç urna, veç urna. Veç, na dhe të flasëm rreth rapsodisht, po, rreth kongë, po. Veç, pejse jena Kosovarës e Shqiptarët Kosovët, kur punë ma mirë si këna posë. Një mërtur. Jo, ma shlirë kur si mi. Kur na ma të forë që na konë se sëtë asë një herë. Qa shtu, shte vërteto. Kur na ma mirë punë si këmi posë. Maliri se kemi posë kur. Kur. Ajo shte vërteto. Me tëna. He, pi, të mira, vesh, malë. E kemë ushtrinë tonë, e kemë policinë tonë. Kretë e kemë tëna. Kemë shte që kemi posë kur. E kemë një që për nga dënë, e ka shti edhe Evropën më nga dënë që s'na ka dënë. Me që më gjërët. Ka dërështë pelidhë më habetë, s'pa kom qërë e pa fëllë. Ashtë e vërtet. Se valoj këtë njerë kër kem knuëna për para, se vënë i takoj asoj generosë edhe ma djetër, se kem knuëna dhe para ljuste. Kemi pos vështërsina e dinagimi, kemi pos probleme dhe rahimi, kena pos të njerë. Ta shë shlirë, ta shë kalaj, se i kem gjitha. Veq i shola bohëm bashk, e flasën një gjurë. Qatë është puna. Qatë pak problemi, qatë pak për navre, qatë pak për. Qatë të po. A një lodhë, jo fortja, na e ke ponë sabba, i thëtë njëri ta e lodhë, a i veso qurë, a lodhë që ka njësë me punuve, e jo fortja. Pastret, mirë. Njoni po dërë me shku në malë. Në malë ko ka shkue, e po i thëtë djallit, dirë thëtë në gjithi kjetë. Të nërë shku, me kje në shku. Thët, ku qojnë gjithë e nonë djathë? Thët, bobe, murrojnë, thët, pa jetë veni, thët, bre, bobe, që aty shtine, thët, se tjetër ku, ti vesh në gjithë shvetë, në shtë shkryët e lyshmeri. Që aty ko veni? E lyshmeri, la, thët, po dhe plokum, më zë ma kesh për muë, se ka ngue. Hajde, pas ka pa konë shku në joni, zatë jetën në sokak, thëtë, mi më balërëshet, thëtë, pëse s'po vjetë i kur, thëtë, s'po vjetë, thëtë, pa shëzotë në balëhomë, s'po t'ka të zetë, thëtë, ha, thëtë, ke bujë që hemë të malë, thëtë, të dyrët për në bohësëm, thëtë, me imre, në amë, copa, më bohë, thëtë, t'ka të zë ju, thëtë, ha, thëtë, posë hinë dyrë, sytë bohësëm, thëtë, shtreju. Edhe një mas dite kyqohet shkon atje, kur shkon e shty ka fizikun, si e shty në hinë mrena, qenit i bojëgjim kështë rehet, vëp! A i qenit veç vjen i merë erë, e që komën e pëshurë në krye, edhe se ha heqë, edhe shko qenit e lomë atje, kë ka dalë shkollëve në divan honë e hip atje. Dhe të atë këmë thonë, bre, se së të haseni, dhe të ma mirë o konë me më hongërë, se që të boni. Që të boni, dhe të më se zgatë më nejë, është dhe të që njo. E njoni, e pas kam pa, bo lafë me kursyë dohonin. Dë dohonë zi, dë vlasni, e njoni vloj le dohonin. Edhe që të porë, që kishë me ble dohonë, thaj shti ke, i buoni koza shumë, një kohë koza gjotë. Edhe në gjithë, thëtë ti marë, kur e mirë, i merë, koza do pore, edhe shkone blirë një poldhë për marak.
ta ne e veshke, e di palte dhe ka ere, edhe një ditë në zeshiu e bët qëll me palte, ata te lashe e mere qëtë në vikë tu, ju ka dhinë të palte, mu tërë tu, o gjoku, që e ka lo, e kapi në duhan, ta ne, kapi duhan aj vlo, kë pe këshyr, ja këthe shpinër, palte sa ju ka ploka, u bo shpuzë, tha tash këj vlo, do në gjia po kesh, dhe ta, që po kesh vlo, jam, atë patë këmë thonë që zjamë, zjamë ka më të bose, ata zjamë më shkru më bërë. Për johë e ke lënë do unë, që? Për johë e kalë. E shkaj për kalë, e lësë mira. Dhe zhëtit në rrë, që që po të... Pas në harru, ka pak basret, po më bjenë me ndonë. Njoni pas ka posë 5 copa dhenë. Edhe i cofin 4 copa, qohë që me bu. E shkon të mjeku, ja mërë do borna, e ja u qëtë, mas 3 dite, edhe 4, e shkon të doktor bre, do borna, thot, shkun dhe të pështë, edhe një dit, edhe 4, e të që e gjyllut, e shkon të doktor bre, thot, në rëmjau i lasët, thot, se më shkun dhe të, thot, do Allah, i dejt bje një lasë ty në mdoke, që po të shkoj kanë tërna. Thot, ku për mua, ku mja u zjetë i lasën dhe në, ku po i dhe masoj, vërra zotin. Njone, dy vlasni ko kanë da. Njone, Marke Veresini dugoj, edhe këgja, mu një librën këgja shumë. Të në herë këna marë dhe ma Veresi, po këtë tjetër ishë maj fort, edhe dohën, qatë dhe që dohët nesërët, Ky vlau që ishë maj fort, shkon dugoj, thot ati dugoj gjithë atë qërë e parët, për vlau dhe për veti, thot fshie. A di fshie pe regjistrit, mos t'ko bërës. Thot vesh një po të thëmë, ha? Thot, mos jep mu vlau të emë, vërësi se u stiloj, thot edhe ajt rrenë. Ky e këshyre, thot qërë, ty këshia jam, thot, matë mire janë rrenë të tina, thot, se pare tua. Ndikujna për jetë. O më rrënë, thot, o më e knosë, në përshë ata e dhëmërësi. Dhe t'ja papshojë, në prokë. Zëtit që një. Spas në harru o këgja dhe apë mërvesh. Ajo, dhe diku, edhe një për knojna, e ma nesë më flasëm. Në ko shpërngullë, si në shpërngullë për, si në anesën. Hajde, boca, ne, për Macedonije, Shqipnije, ko ka koncilua një hashkali. I po, tha, ka hikum neve, tona nej, tha, pu, tha, ta shkallive, qëre. Shqiptarët për Macedonije për Shqipni. Shkijet, po shkojnë për Serbi. Thot, na, me emër të allojt, pesunojmë Kosovën, qa jem hashkali. Ja, mu menja dha që po jetë vetë kërëtari Kosovës, po si duhet ashtu. E falenderit shumë, e respekt për t'i falenderit. Nere vritë edhe juve, falenderit, na vazhdojmë. O, da i ka këtë gjithë, të senë gjithë, ka folë këtë popële, që ashtu, edhe në shantarë, të posha i shajnë. Pa, të nguë, të nguë, hina mësuë, të i pa, të i. Se, të këngëtarët është me mira që vërtet këngëtarët jënë një loj enciklopedije, një loj bagazhë e kanë të këngëve që në qojnë për menshë. Jena mënua dhe historinë. Se ti kje për shamu 50 dhe 100 këngë. Respekt për brezat, lavdia dhe për ata gjithë. Që i dinë për menshë, ajo nuk ka pak. Pa, një drote. E bashkë. Ta të gjojmë edhe naj këngë. Po, kështë, po, falimirës. Yeah.
dallin e tem gjithë tu je lavdua. E qa pa të than, aj gjerë kastri joti. E ta kam shpirtin u fuqi baruti. E ta kam gjakun pak ma tjel se ljuti. Pak ma të borë se bura. E si le jojmë nere ne punë të kota. Kime qka sot us po mire të buta. Uv laza në shqipetar. E ka për shopën dohet zemra mal. E ka për shopën të i përparume. Gjithë more gjithë t'u i shkue. In shkollat e nolta, edhe në fakultet. E t'u ju dhe heqë, sot more ne pushtet. E ka e mur, o këtë gzim Kosova. E në nësulli doktor, o Ibrahim Rugova. Bandavleti
rind fermana tu drejt pej mreti Aj sultan ju shka po ban Ferman zi gjunit po i qon Ja sa dhejn ti me madhon O ja katër djem pen kime i Krejt parien poj t'u ban Ja ka nise po kalzan Britje foli gjon kastrioti Bur besnike dhe shumoj zoti Katër djem tha ka me dhan E kurat dhe on ty bes ka mu e me Kurat dhejn s'po e ta jap ty Po vjen dita djep me i qu Nona i kojke tu i vajtu Oh me lotu e tën tu i la Kur për zjalli mos me i pa Si kur gjerdju e s'ki pas djan E ki palin do me shti për Tre vlazni me detja vran Vetëm gjergjin veqe dan Skender begem një një lan Shkolle dije boloj dhan Boloj dhan u e shkolle di Haj kur sëndat trim jo pejo ushtri Kastrioti, bur besnike dhe shumoj zoti Shume lufta te kanë qu Tëna lufta toj ka fitu Luth balkonit kur e kanë qu Besanisho kur ashku Ko ka nol, ko ka menu Kur manatas jam qelu Se na dhejo per me shku Poj tu ban trecin shqiptar Trup Kosove nu petru pan En vend lindje në kruj po shkon Kur e rgjergjo në vend të ti E ma grit flamuri nu të kuqo vendin
dhe frekas rati Nuk se po Gjashtë e tetri vjet Ma ka nore gjeljo i shkret Peja tëheri du hajme det Ju varfnua dhe voj vet E ho pe turqi sore lazenu Falemderit shumë, Femi Kastrati, Sairi, që sëmë të në knosë. Respekt, sa të mui me dim, jem paldoshëm, po Basretin e kem, pa qef, pa është në kagiri, për qashtu, po... Unë e Basretin sëmë. Ashtë mungjes të unë shumë, po... Mirë, falemderit shumë, ne falemderit... Në një për bashkim, për vazhdojmë qashtu. Po, ne falemderit me në kasë shkon për ata të cilët jenë kujdesë dhe do të kujdesën gjatë javë të arshme, pra për sponsorimin e këti emisioni që këna filluë, Mentor Sekirosa Avita Market, rruga Skënderbeu, gjëra ushimore, një shitore, perfekt, pra, auto elektroservisit e në gjati në Peran, me stafin nga 10 punëtor, jurojnë punë të marë dhe gjithat mirat, Mohamed Kopola, Liria Shëpë këtë bau centar në podhije, pra, autoservisit e liku edhe fura sofra syl osmon olaj. Restoran të zeka e në kas, pra, restoran mrena edhe jasht me hapsin të mrekullushme për ahenzve të gjitha. Dorsum, kanazes, gzime, pra, të zeka në Sibovs. Edhe autolaker të hakia në Peno. Hakia të bokerën, apo mërë gëtë se ko furën për pjekin e nëzjurave. Këta jonë ata të cilët do të jenë përkras në emisionet tona. Une e kalëzoj një prallë, qëtu shkurt, po, djali i pas ka thonë Bobës, Bob, dhe të ndre Bob, dhe të thonë të e këmë pa një nënërë, Bob, dhe të pa kalëzëm, gëzëm edhe mu, gutu, gutu, dhe të bë, i këmë gjithë 500 euro, dhe të qëre, me i mora të 500 euro, vësë mësë jarëgjo, dhe të anë i për Bob, dhe të vesë nënër, dhe të qëre nënër rasgonër, mësë jarëgjo, dhe të këllë kusurin me më këthuje, a i shkreti nënër, po. Shkon një barnatore dhe vetë doktorin, thëtë, a kini borna, thëtë, s'mi ka shku, doktori po i pici su, thëtë, a kje kë farmacijës, thëtë, po mërë qështë, thëtë, pa i merë kushtë do borna, thëtë, qështë i morë në holë kërën, thëtë, zote Rahmet, bofë njonin proni ka morë, thëtë, e tim pështëpë, thëtë, edhe unë e bastreti, zgudzoj me më aparët se, se, na me mëso, bashku të mjeku aty, po. Mërëm, e tjetëri tashtë paska pa thonë Bob, tha ebre Bob, tha prëmë poshtë nëmër, qa pe ebre Bob, tha ka boj druj, mëra një kertë madhë, a një Bob, shqyqër, tha të po qa me buqin du të me sharitësa dhe me i shkyje, tha të flej Bob, flej se ata që i boj për një me, tha të i kanë prej sharitë, i kanë shkyje, tha të ata si të zedim një e që, po mërë, zhëti që një, ko gja bashkimi me që me dhone, dhe di kodhuj, po, e, që ke lafi, po, zjemi, uj edhe nera, tri sene, nësër zjemi, uj edhe nera, që që pas ka thonë, zjemi pas ka thonë, nëse hupi une, këshur një ku që tim, që aty jam, dine si shkoj, në shqymë në sapet, dhe në floka, uj pas ka thonë, nëse hupi une, nga një, moleve, skeve, ka mos ku ka gjelbrim, bori, aty jam une, po, nera pas ka thonë, në hupësha une një herë, dine si shumë shtira me të thonë, edhe, dine si shumë, por u në satë muni,
Kini sober e mu se hup në nerën. Dhe njëri a ke po me pak, pa e hup nerën. Laj, pa shreze, këtë e me cu më dhu. Një ko ka konë ruk me hozën. Ko za kec, senet. Thëtë hozë do me të vetë diska, kala blak, thëtë folë për djoli mirë. Thëtë qash kjo punë, thëtë hëzë këto qika se përgjesin e këto gro shalat. A di shtu? Po, që përgjesin. Po, pështilën e do fereze. Thëtë, apo do me talon përgjesin, thëtë po, ola hozë. Thëtë po, s'po tëmë që mire keqë që i gjesin. Thot, po këto që i pesplojnë këthizën, thot, dhe i këtu, thot, e deri këtë shpluat, thot, e për masët, që po ta mërmeni, a mira, hoxha, thot, hoxë, po veti ma ne, thot, rrëq aty se bolë mirje, thot, ne edhe në ramatizin dhe morin ato, thot, këthizat furën të na unë, thot, ti po më vetë me shale, me shamije, e po më rrëshë, e më rrëzotin, hoxha, këtë mirja, po s'ka pa thonë, një, e na, falënderit shumë, na pepim ka një qaj, Ana për ty shumë faleminderit. Hati
marseshtem dy kujte lutke zote. Post mem shku as me para me lama se me mërshitë mu e bash me pluma me mpagu e për me kira shto lama se me mërshitë mu. Yeah.
vet mar. Torna
ma dhe bryte. Pas prozofie se ke ai
zet Kur tha turin e kam plot fishek Es vanoj pak mare marzirja kërset I qa ushe o qarëshit për vjet Aj se nur stoj ku në nalë po i pysket Po ku i le fjallë mërë ti që i fole vet Ste vjen more a peza ptit O me hik burri me push kras koma kes O per o pjeto qarëshit Ja kolli mërë të shatë të tina U me që u shziza fratër të lëmë të zëtor këmishën të lina U bëj kebe mërë koka këthy pejtina U këthy pejtina i bepe banë Mërë me pas di More che kyo yam Bofshi hajt? Me ju bashkë, dhe shumë, knofshi zithmonë. Nasi edhe për muë e se jeni këtu, edhe për neve gjithë. I dëzumë disa kongë perfekt, shumë të mira, respekt shumë. Respekt, për një. Na, për i kalëzojme një dy mesele, e të nej, kësmet, për afrojmë ka funi i ma. Kësmet, Allah. Në raturi të yli për qaj, fanderit shumë. Do të arbreset yli. Amaneti Bobës, ko ka kon pak pa dek baba, edhe i thret djelë të ta menet pja u lo, thot, une po des, hajli koft, thot, kujna puna morë, mësë i thane. Një i mërë t'ju, sa ti një shnash, e të forë, thot, puna morë, mësë dhe me kërpuj. Edhe bohan marak djelë, des plaku, shkojnë me shtin dhe, apo mërvesha, jo. Po, Një djallë i plakut ko ka kon lidhë me jadec me një kojshit vetim. Me një kojshit vetim. Nim 10 vjetë, kur s'mujtë një alonë dënë shës i shosët. Edhe shkon kjo kojshia, ka është një dhe plakun, e kapat plakun, tabutin, gjenazën me lëshua, kjo djallë i poshtë me prit babën, ka e lëshë thot jadec. Ata që tu më prita me malon një adres me bobo. Apo më për ajo, thët që tu spota ka më shku se smëshin as një unë, tha me malon një adres që që shuzit. E mirë bëllë, thash po me në kryim, thët hoqës, thët në kalon në manet dojsh. Thët në kalon në manet boba,
mësë me thonë puna morë kulkuj, thotë mësë mërzit një bre një patë mi, thotë aj, ja ka lunë një amanet mirë, thotë qyshe mirë, thotë aj, ka thonë mësë i thua një kulkuj, për hirë punë se ju më qua matë partë, me shku në punë, ju se shenë një kulkon, me thonë puna morë, po holku ju thonë juve puna morë, për mi shku puna morë, atëherë, ju qërënë, esni, katë punone, kush ka përse, thëtë puna morë, puna morë. E së bje juve, më thonë puna morë. Si kur një më të dha, si thëj ke kërkush nërë, tha ishtë dalë me prashit një atë 2 dhe të 3, edhe së kush puna morë, tha e kësërë ke kërkush, një dhe të thëtë grosate, me mua bashkë. E shkonaj, po e një mënë, kush ka përse ke, o, puna morë, tha e kësërë ke gruatë, atë atërë, o, puna morë, tha e kësërë ke gruatë. Tha gruja për këshirë, që për më këshirë mua, thët, ty për të tërë puna morë, se mua ty për nuk ka thonë kështë. Që të rritë kështë, të të së makështë. A, po, mërëvesh, zëti që një, edhe ko gjaj me që më këmë njështë, a, pa që gja për të thëmë. Shkojnë, njënë e ka kakon smu. Smu e shkojnë këshia me nejtë, kur e shërë, o, thë, për ke, o, për që a kje, bre, o, pas kanë thonë ati në maholë, thëtë, pa sefa, a të ka të zëmë qakot, bujmë diska të mjekua, a të vallaj ka hongër 4 kalamot që atë zimë. Ska, a të lëbërë, thëtë një lëpë e jam ja gjoshti ka hongër të të cëpë, po pa zimë, hajtë në dëtë, hajtë, gjëlefore, mos vetë. Edhe një, shkojnë me po, dy vlasë një anit pame. Një një vlo i modhi, i mesin, po i dyti qapras, fëllke tha, hikën biseda. Dhe qërë që po të thëmë, për i zëtë zëtë, vlo të komë mos fërë nëjësën hashamet, se nga korit nga po shkojnë me po. Dhe të bu besën për të adhësë, e, në gushlojnë, aty rrinë që rrinë. Ja nisë këj me full, mund në këj, mund në këj, me nëllë, hecë, dekë. Qohet komë, thëtë, o, për e zëtë, zëtë, ta ko, kush mja shi ljuononë në zdi, së dhe smoj se e komë dhohë. Se na myti krejtë. Se na myti krejtë. Këtu, edhe po e përfundojmë emisionën, këtë emision të parin, Oda me Mr. Ganin, fanë diri shumë pej Fermi Kastratit, pej grupit, pej shokve, mezve, që sonde nga kanë derue, edhe nga edhe në disa kongë, nga bom lafë, sa për nisja një herë, na po e dëgjojmë edhe një shumë falenderit. Po e dëgjojmë edhe një falenderojmë edhe një vale dhe po e përfundojmë. U gëzofshi, shumë falenderit e një kastrotë. Falenderit shumë.